Aiku dimri iku rezogu mas mardi. Po frynja e revere, po fryn dhe bora shkrin. Ciu ciu, ciu ciu, po qesh një harabel. Në strehën e kaso, lës e gjet një kokërmel. Ciu ciu, ciu ciu, po qesh një harabel. Në strehën e kaso, lës e gjet një kokërmel. Ja ti ke tak dëgjo, het që ka një si refret. Gjadino mandolin dhe shalën një përkthel. Ciu ciu, ciu ciu, po qesh një harabel. Në strehën e kaso, lës e gjet një kokërmel. Bravo! Ua, kemi edhe një lule ndërmjet nesh. Ka të shumë lule të bukura që kam rreth mua dhe të shumë llojshme. Të kemi tani edhe ty, pak më e vogël, dhe do na tregosh se si quhesh. Unë jam Anda Islami. Na bëre një këndim të bukur, kështu live. Shumë ke një nga të erë ty kjo dëshirë për të më kënduar. Të kanë inspiruar prindit apo vetë ke vendosur të bësh një këngëtare? Vetë kam vendosur të bëjmë një këngëtare. Kur do rritesh do bësh një këngëtare madhe apo jo? Po. Do jesh një ndër të parët apo jo? Po. Duke shumë bukur, po këtë veshën kush të kanë ndihmuar të vishesh kështu? Mami? Jo, unë. Au, sa mirë, do thot keni dalë së bashku me prindrit, ndoshta, edhe ti ke zgjedhur fustanin, edhe këpucët. A, super, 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 mua më vjen mirë që e këtu me ne. Sa vjeç ke? 6. Wow, ja, bravo, të lumë. Të lumë për këtë këngën që na prezentove tani, mirë se na erdhe dhe shpresoj se do kënaqesh me ne tani. Egull, do kënaqesh me ne, do qeshim shumë, pa. Do flasim shumë. Pa. Ok, mund të ulesh atje? Fëmi dashur, unë erdha prapja me ju. sot kemi një temë caktuar, nuk e dita shta do jetë një temë mërzitshme për ju, do shta do jetë edhe një temë interesante, por gjithmonë ne jemi këtu për t'i bërë të gjitha temat interesante, sepse të gjitha temat janë të rëndësishme. Në regull, a kemi mësafir të ri me ne sot, përveç vajzës së vogë që nga këndoj tani, kemi një mësafir të ri që do nga prezentohet. Emrin e ti? Emir Bajrami, unë quhem Emir Bajrami. Më vjen mirë, që je në emisionin tonë, dhe do nga tregosh se cila klasë apo sa vjetë ke? Jam klasa e 7, i kam 13 vjet. Super, shpresoj se do kesh sukses. Shoh një fytyrë shkencëtare tek ti, po jam i sigurt se nuk kam gabuar. Korrekt. Po çfar të cila lëndë thuash apo e di çfar të motivon kështu të çfar dëshiron ti jesh në të ardhmen? Mund të na tregosh? Fizikant. Ua, fizikant, fizika. Gjithmonë kam dashur të jem kem një. Gjithmonë kam dashur fizikën, e di? Tash normal, nuk e kam përcjellur atë drejtim, po fizika është një lëndë shumë interesante, në të vërtetë. Po, e di, a je i vendosur se çfarë drejtimi, diçka konkret fizikës ose po. Ose çfarë drejtime ekzistojnë po. Nga fizika, mund të na tregosh? Po, ka disa degë që ndahen. Okej, okay, bravo. Astrofizik. Astrofizika, wow, vazhdo. E kam bashat në zemrën time që du bashat me studiu. Wow, kishtë edhe një? Po, geofizika wow. E këto të tjerë. Okej, kimiofizika ishte? Po, edhe kimiofizika. Nice, okej, okay, super. Unë të turej suksese dhe në të ardhmen do jemi në gjendje të flasim shumë edhe për fizikën edhe për krejt gjërat për cilat në dalin, do thot të cilat, me cilat balafa që ojemi, do i shprejim gjitha mendimet, dëshirat që kemi dhe do shkojmë vetëm për para.
Para se të kalojmë në temë, do thot para se të kalojmë në prallën tonë, unë do t'ju pyes lidhje me gjyshet tuaja ose gjyshrit tuaj. Nuk e di tash sa nga ju jetojnë me gjyshet dhe gjyshrit, me siguri e gjithë bota e din se më të vjetrit duhet të respektojnë, apo jo. Por sa e praktikojnë këta? Rënd. Pse? Nuk e di pse tash. Pse ndoshta gjithë ndonjëherë duam na vjen mërzi, themi, duam të merremi me punët tona dhe i harrojmë krejtësisht pleqt, themi. Po dhe ata kanë nevojë edhe ndonjëherë dëgjojnë sa fjalë bukura, qaqërojnë me neve. Unë e di se ne kemi shumë energji, por duhet përkushtohemi edhe tek pleqt. Tema e sotshme është lidhje me gjyshet dhe gjyshrit, është në lidhje me respektin që duhet kemi ne ndaj njerëzve më të vjetër, nëse shihni ndonjë plak ose ndonjë plak në treg, që mban gjëra të rënda, a ju kishte ardhur një dëshirë për t'i ndihmuar? Si? Po, mamë, kishte ardhur një dëshirë se pse të shmunden ndonjëherë s'kam fuqi shumë që janë të plakur, edhe më kishte ardhur dëshira që t'i ndihmoj atë. Po, sa mirë. Tjetër kujt, kush t'i kishte ardhur, kush kishte dashur, kush i kishte shërbyer të vjetërve? Unë do doja t'i shërbej të vjetërve, sepse janë më të vjetër dhe kanë nevojë për pak respekt. Po, kanë nevojë edhe për respekt, kanë nevojë edhe t'ju ndihmojmë pak, apo jo. Por, si do ishte ndjenja pasi që ndihmojmë dikë, edhe pasi që e bëjmë një akt human? Ma tregom dikush mund të ma përshkruaj ndjenjen. Mua vile më ka ndodhë një rast, ishte një plak, e cila ishte të parku jon, edhe kishte disa qese të rënda. Edhe unë e pyeta atë, a dëshiron të ndihmoj? Jo, tha po. Edhe ndihmova dhe ja çova atë qese dire për para hymjes së saj. Dhe ajo më falenderoj shumë. Edhe zdi, më ndita një ndjenjë sikur kam bërë diçka shumë të mirë edhe. Po, unë në them edhe nga përvoja ime, ndjenja është papërshkrueshme, sepse e di, kur nuk ka gjë më të mirë se sa kur i ndihmojmë dikujt, e di? Nuk ka një gjë më të mirë se sa kur i ndihmojmë njerëzve. Po, mund të më thoni se pse nuk u ndihmojmë ndonjëherë, ose pse nuk shoqërohemi ndonjëherë me gjyshrit ose gjyshet, kush mund të na flasë? Okej, do shkojmë te Zana këtë herë. Zana ka fjalën. Sepse ndonjëherë ato të dojnë shumë, të dojnë ty dhe bëhen të mërzitshëm ndonjëherë. Po, edhe ju do thotë, ata nuk e kanë, nuk u mjafton koha, do thotë duan më shumë kohë që të shoqërohen me ju, apo jo? Edhe ju keni kohë për, do thotë, ju keni aq shumë kohë edhe keni aq shumë gjëra për të bë, sepse jeni të ri, të vegjël, normal. Edhe ato duan krejt kohën ta marrin nga ju, apo jo? A duhet edhe gjyshrit, edhe gjyshet të mendojnë rreth kësaj, apo jo? Edhe ata duhet të mendojnë se ne jemi të vegjël. Ndonjëherë unë nuk dua të rri shumë me gjyshen dhe gjyshin tim për shkak se ndonjëherë ja më ka ndodhur gjyshja shumë ka dëshirë të më lexojë mua prralla. Dhe një herë zdesha se t'ja opris shefin dhe vendosa le të më lexojë një, por ajo pastaj filloi edhe një dhe filloi të bëhej e mërzitshme. Nuk ndalet dot. Po, edhe prandaj çdo gjyshe të hyn në thellësi dhe pastaj çdo kush do të largohet prej asaj teme. Çfarë thellësi është ana, po nuk e kujtohet. Po, për shembull, do filloj të ta tregoj një prall. Deshë të thua që të teprojnë. Okej, vazhdo. Do të fillojnë me një prall? Do të fillojnë të ta tregojnë një prall, pas ta të ta shpjegojnë, fjallët që si kuptan, edhe gjithashtu edhe... Po, në të isha i lumëtën. Të isha unë shumë... Ndë njëherë është mirë, për ndë njëherë edhe bënë të bezdeshëm. Po, pa tjetër, ta është dy orë nëse në rëthejnë nuk është edhe kushe di sa na duhet pak koqet marim. Shkojmë e një këtë herë, pas ta i shkojmë edhe me
emën. Mua më ka ndodhur një rast, një herë isha duke u kthyer nga shkolla dhe isha me disa shok. Edhe në atë moment më bëri gjyshja telefon, më kishte bërë edhe më përpara kur isha në shkollë gjatë pushimit, po ndonjëherë bëhet e mërzitshme sepse më bën në momenti kur un jam me shok ose kur jam e zën. Wow. Gjyshja, ai dëgjoni këto fjalë, do thotë duhet edhe ju ti mendoni këto gjëra. Do thotë edhe ne do jemi të konsiderueshëm për ju, patjetër, por edhe gjyshet duhet ti mendojnë këto gjëra se nuk duhet aq shumë të na ngarkojnë. Kisha një ditë në duke shikuar video në YouTube dhe shikoja unë, por gjyshja gjithmonë qëndronte pak më anësh. Pse shikon? Ajde mo, kemi prisit, nuk duhet gjithë ditën si përshem me të qëndru në telefon. Ka të drejt, nise ka të drejt, po. Pak, po, tash. Tash du të me bo mua abet me gjyshen, të regon historik për ka qene vogël. Pak se mërzit me bo. Se që më knashe. Edhe Andi, se nuk kemi, po të shkojmë njerë, aj njerë me Andin, mas ne pas të edhe me voglyshen. Po, ndo njëherë edhe nuk kemi kohë të qëndrojmë me atë me to sepse përdorim shumë internetin, apo luajmë, edhe... Kemi nuk kemi kohë, por të pritësën nuk të shirojmë. Themi, të pritësën e energjisë dhe duam të shfrytëzojmë gjithmonë në favor tonin, apo jo? në të vërtet, duhet ta gjejmë një bilancë, do thot, mes përdorimit të internetit, rrjeteve sociale dhe lojrave që i luajmë, edhe bilancë edhe në mes të themi socializimit, apo jo, do thot, jetën sociale duhet ta zhvillojmë, aq sa e zhvillojmë edhe jetën virtuale, si themi, apo jo, jeta virtuale. Kemi edhe Kaltrinën. Mua më ndodhe në gjdo herë, edhe dje më ndodhe një. Tregosha dhe qka mamit. Edhe, dhe ma gjyshja nuk e kanë dëgjua atë rastin. Edhe, unë i tregoj. Edhe gjyshja dhe i thuaj mamit dhe qka të kunder. Po, a? Që ja kam tregu. Ja, jo, gjyshja. A gjyshet tona. Kishim një diskutim mjaft të gjatë rreth kësaj. Mund të fillojmë me prallën. Dhe dëgjoni prallën. Gjyshja harroi të flasë. Titullohet pralla. Okej, mund të fillojmë. Gjithë fisi i papagajve të asaj treve e vështronin me sy dhe prisnin në heshtje. Doktor Ariu. U mbush me buleza djerse, dhe tundi putrën që të flatitej, po i merej fryma se ndjente zjarë për brenda. E dinte mirë se papagaj do, gërmereshin poshte për pjetë pyllit, se a i pas këshmarë fund si mjek, e më the të thash, apo nuk kanë gjuhë serioze papagajt për të lapur. Ariu vizitoj edhe një herë gjyshen, që rinte si e për humbur, dhe për sëri nuk e kuptoj se përse nuk fliste. Dhe të kemi gjyshen e cila, themi, ka vendosur tesht edhe mos flas hiq. Gjysha nuk ishte asnjë shenjë sëmundjeje. E ngrata plak, her pasere lëshonte vetëm ca hënke dhe asë gjë më tej. Po ta shikoj me vëmendje në sy, e ndjeje se asaj si kur i vinte keq për doktor Ariun, sepse ai e kishte shpëtuar disa herë nga lëngata dhe shtrati i mërzitshëm. Më në fund, doktor Ariu si kur u përmbloth dhe ju kthye papagajve gati me inat. Kush ishte këtu kur gjysha foli për herë të fundit? Katër nipër dhe një mbes vështruan njëri tjetrin me frikë dhe u afruan tek doktori si tek kasapi. Ne ishim, tha njëri nga nipat, si kur po mbyte. Ne nuk i bëm asgjë të keqe, nisi të qajm besa me gulqime, krejt papritur. Gjysha foli mirë me mua. Doktor Ariu e afroi besën pran vetes. Cilat qenë fjalet e fundit, thuaj pa dredha, se ndryshe i latë duart nga gjysha. Ajo do të kthehet në mumjen nga ato të Egjiptit. E dini që fa janë mumjet? Po, janë ku foma egyptiane, të mbulluara me fasha, apo jo,
dhe i lyen me zi një lloj vaji, i cili i ndalon do thot tu prishet trupi. Vazhdojmë. Si u qetësua mbesa folje. Unë po luaja me tullumbaca në dhomën e pritjes. Përmbysa nja dy gjëra. Mblodha keq qilimin, por nuk theva asgjë. Gjyshja i natosur më bërtiti. I thash të pushonte, se ndryshe do t'i fshihja syzet dhe ajo nuk do të shikonte asgjë. Po unë asgjëja preka syzet. Pyeteni. Gjyshja u zbe dhe mbylli gojën. Në datë që i thash, unë dalë pa triko dhe dola. Nga kjo taket, vazhdoj të qante mbe solka. Ta shohim, tha doktori, është shpejt për të dhëmë përfundim të sakt. A i vështroj të tjerët dhe si shënoj diçka të bloku i recetave, i tha njërit prej nipave. Tani fol ti. Unë i anisi nipi i parë si pas radhës. Gjeta kavanozin, mere qelë dhe thash të ha një lukë. Vetëm një, pyeti doktori dhe vështroj në sy. Jo, 2, 3, 4, nipi edhe të qarit. Ojtë të qarë që bënde. Nuk dua lotë, po të vërtetën, tha doktor Ariu, se ndryshe nuk gjejt dot ilaçin për të shëruar gjyshen. A i hoqi qislykët dhe nuk i ashqiti syt nipi që fliqte papagallçe. Qysha më qërtoj dhe unë i thash të mos ndihej, se ndryshe do t'a flakja fare kavanozin. Ajo pushoj. Ku të gjeja më reqel? Po mëtej nuk kamë se unë një nxora fundin kavanozit. Që atë qas, me gjithë lutjet e mia, gjyshja nuk foli më. Doktor Ariu qeshi pakës dhe shënoj përsëri. Fare papritur, a i foli nipit tjetër, sigur për e thëriste për ta vizituar. E mori fjallën nipi i dytë, një pufalaq, qulac që mezi fliste. Erdha në shtëpi me pantolonat të qira. Shokët miqorën, po gjysha asë që donte t'ja dinte, më shau deri tek babaj. Me atë baba që nuk qërton kur, do të grisë shmëlqin, e jo më pantolonat. I thashta qep të gojen se ndryshe do të mbytesha në liqen. Si të kishim bërë magji magjistricat e përallave, ajo uli kokën dhe nuk undie më. Asë gjë nuk i bëra. Me gjasme i athash edhe punën e liqenit. Unë kam frikë nga uji, këtë e din të gjithë. E dim, tha një papagall, e aqë, kur lahet ky çmendet pylli? Po nuk i zure veshët, keqe ke. Përsëri doktori shënoi diçka të receta. Nipi tret foli pa e pyetur kush. Kisha hipur dhe luaja për qef mbi një deg të kalbur. Gjysha më tha se do të thyeja qafën. Aty kishte edhe shumë shok. I thashtë të mos hapte më gojen se do të hidhesha enkas edhe nuk më bëhej vonë fare për qafën. Ajo asë që e hapi më gojen. Po unë asgjë nuk i bëra. Unë edhe po të gëritsem pak të merohem. E jo më të thuje qafën. Desha vetëm ta trem gjyshen. Dhe trembe? Pyeti mjeku. Po, uli kokën nipi. Doktor Ariu shënoi diçka gjatë kohës që ai fliste. Edhe unë kam mbetur, tha nipi i katërt. Po mirë, fol edhe ti. Po kërkoja këpucët, foli ai, sikur po recitonte një vjersh përmendësh. Dhe nuk po i gjeja. I thash gjyshes, por ajo më qërtoi se i lë gjërat ku të mund. Më erdhi i natë, se unë nuk jam edhe aq i hutuar, dhe i thash që të mos i dëgjoj zërin. Dhe ajo nuk foli më. Po, tha më në fund doktor Ariu, tani e kam të qartë se nga çfarë sëmundje vuan gjyshja. Të gjithë papagallët të heshtur u afruan që ta dëgjonin. Nuk ishte shaka, do të shërohej gjyshja, që në fund të fundit të gjithë e donin. Ishte flori gjyshja. Kjo sëmundje, tha doktor Ariu, duke hequr përsëri gjyslykët, quhet munges e respekti për gjyshet. Papagajt lëshuan vetëm ca u, au, kër, kër. Dhe vazhdoj, doktor Ariu, kjo sëmundje shërohet pa ilaqe. A i thiri një prit dhe mbesën dhe diçka u pëshpëriti.
Ata ju turën gjyshes dhe mbuluan me të puthra. Mjaft se më mbytet folja jo e gëzuar dhe lotët i vareshin puplave. Foli gjyshja, foli gjyshja, ura! Dërsa papagajt i gëzoheshin gjyshes, doktor Ariu largoi me zemër të lehtësuar, pa pritur lëvdatat. Dhe këtu mbaron prala, gjyshja haroi të flasë, prala e marrë nga përbledhja, prala u la për nesërë, nga që busha ka. Këtu e mbaruan prallën tonë, dhe besoj se ju pëlqeu, do ndalemi tek mesazhet e prallës, do ndalemi kush do na flas, kemi andej gjithmonë vajzat aktive që i kam. Do fillojmë prapë me ty, pastaj do ja jepni njëra tjetrës mikrofonin. Nga pralla e lexuar, unë kuptova se asnjëherë nuk duhet t'i lëmë me një anë gjyshet dhe t'i konsiderojmë sikur se ato nuk janë në shtëpi. Po. Çdo duhet të kemi respekt për to. Bravo. Paç. Po, është vërtet. Unë nga kjo prallë kuptova se s'duhet të mendojmë se edhe gjyshet s'kan djenja, duhet t'i respektojmë ato, sepse ato mund të jenë edhe si nëna për ne. Mhm, po. E marrin edhe rolin e nënës. Mund t'i japish edhe nga kjo prallë kuptova se gjyshen duhet ta respektojmë shumë. Në këtë rast gjyshja është kujdes shumë për niprit e tyre. Mm-hmm. Por ato pa vetë dije. Gjithmoni ka këshilluar. Po, gjithmoni ka këshilluar. Jo kush i ka hedhur teshat, kush i ka, kush në rëmuj, si të rregullojnë dhomën e tyre. Ato, si më thon, pa ndjenja i kanë thënë gjyshes, si për shembull ose mbyllë gojën ose ti mos na tregon neve, pastaj gjyshja sigur u ka dhimb ose ka çojt me zemër brenda me thellësinë e zemrës edhe ka mbyll gojën me të vërtetë, si më thon. Na, është ndjer keq. Shumë. Patjetër, pastaj e kishim rastin në fund kur ajo çau nga gëzimi. Po, nga gëzimi. Kur çau nga gëzimi, kur të gjithë niprit e përçafuan dhe e puthën apo jo. Po. Vazhdojmë te vajzat tjera. Mendoj se porosia kësaj parale është që të kemi kujdes mos t'i ofendojmë gjyshet, se gjyshet janë pak të prekshme. Mm-hmm. Edhe të kemi kujdes që ka flasim ato. Po, do thot, se ndë një herë edhe para të regu i znohen. Duhet, po, duhet kemi konsiderat, bravo, do thot, sepse ata janë të prekshme dhe duhet... Duhet t'i pytim se janë i znohet në të regojnë, se harëm edhe neve. Ne duhet gjithmonë t'i duam gjyshet, t'i respektojmë, kur mos t'i ofendojmë. Mm-hmm. T'i japim edhe atyre të drejtë të flasin. Bravo. Edhe kur mos t'i, si këta të katër një pratën besat, që... Po, asë gjëherë mos t'a... Po. Edhe mos më merdi shumë mirë, që edhe në gjyshja, edhe në fillim gjyshja, edhe në qande nga piklimi, nga mërzitja që ata e ofendonin, edhe në fund, edhe gjyshja nisi qaj prej gëzimit. Mm, po. Unë nga kjo parallë mësova se plejgjve ju duhet më shumë respekt dhe dhe mos i konsiderem si kur janë shërbetorët tanë. Ja, bravo. Bravo. Edhe nuk duhem i kur të i dhruemi me gjyshat. Wow. Ashtu është. Mirë, bravo, faleminderit shumë, në thejë ti fjallin. On ka dikush tjetër që do të flasë. Unë kuptova se gjyqet gjithmonë ta duan të mirën dhe ne mund t'i këtë që kuptojnë dhe një. Bravo, ashtu është, do të thotë gjyqet e duan gjithmonë të mirën tonë, ne mund t'i këtë që kuptojmë ata. Do njëherë edhe gjyqet e te projnë apo jo, por duhet edhe gjyqet të jenë të konsiderueshme, duhet edhe ne të jemi të konsiderueshëm. Fundja kështu arrijet ai raporti dhe ai bilanci. Edhe unë desha të them se për shembull neve nëse i ofendojmë gjyshet e të tjerë, edhe neve do të bëjmë disa gjyshe. Një ditë do bëjmë një gjyshe. Edhe do kuptojmë se si është edhe të ofendojnë kur je gjyshe. Atëherë do e shihni se si ndiheni. Edhe kur të duan dikush. Po,
Po, ashtu është. Do thotë, gjithmonë kur e shohim si të tepruar fjalën e gjyshes, gjithmonë duhet ndalemi dhe të mendojmë se përse na kanë thënë ato gjëra. Do e mbarojmë me kaq. Okej. Okay. Në rregull, nëse unë e kisha knasin që u shoqërova sot prapë me ju, shumë më vjen mirë që kisha edhe misafirin e re sot me mua, edhe misafirin tjetër me mua, edhe do shihemi herën e ardhshme, do bëjmë shumë gjëra të shpendura dhe do zbavitemi. Në rregull, mund të shkojmë tash krejt. Fëmijë dashur, shikues dashur, shihemi herën e ardhshme në emisionin tonë.